Cikli i dhunës mes izraelitëve dhe palestinezëve në Bregun Perëndimor u përshkallëzua këtë javë, ndërsa kolonët izraelitë u futën në përfshatra ku jetojnë edhe palestinezë amerikan, duke tërhequr edhe Uashingtonin në konflikt. Të martën, kryeministri izraelit Benjamin Netanyahu ju përgjigj vrasjes me armë zjarrit katër izraelitëve në Bregun Perëndimor duke thënë: "Kushdo që na dëmton do të përfundoj ose në varr ose në burg." Në Departamentin Amerikan të Shtetit, zëdhënësi në detyrë Vedan Patel, dënoi sulmet e palestinezëve ndaj izraelitëve duke thënë se nuk ka justifikim për terrorizmin, por shtoi këtë paralajmërim për Izraelin. There are troubling reports. Ka njoftime shqetësuese për dhunën e kolonëve ekstremist kundër civilëve palestinezë, duke përfshirë vdekjen e një fëmije palestineze dhe lëndime të tjera. Ne i dënojmë këta akte të dhunshme dhe gjithashtu shprehim ngushëllimet tona për familjet e prekura. Përgjegjësia dhe drejtësia duhet të ndiqen me të njëjtin rigorozitet për gjitha rastet e dhunës ekstreme. Ne mirëpresim dënimin e këtyre akteve nga forcat izraelite të mbrojtjes dhe presim që qeveria izraelite të mbajë përgjegjës dhe të ndjekë penalisht autorët e këtyre sulmeve, përveç kompensimit për shtëpitë dhe pronën e humbur. These attacks, in addition to compensation for lost homes and property. Një ekspert i tha Zërit Amerikës se situata në Bregun Perëndimor është më e keqe që ai ka parë për një kohë të gjatë. Ka zona që janë izoluar për shkak të blokadave izraelite dhe disa qyteteve. Është shumë e vështirë të lëvizësh mes qyteteve të ndryshme në Bregun Perëndimor dhe sigurisht ka njerëz që kanë humbur shtëpitë e tyre sepse ato janë djegur nga kolonët izraelitë. Eksperti tha se zgjidhja me dy shtete, Izraeli dhe Palestina, e mbështetur ende zyrtarisht nga Shtetet e Bashkuara, nuk është më një realitet i mundur, dhe se Washingtoni duhet bëjë më shumë për t'u përgjigjur realitetit në teren dhe për të frenuar dhunën vdekjeprurëse. I think most people know that the US provides. Mendoj se shumica e njerëzve e dinë se Shtetet e Bashkuara i ofrojnë ndihmë të mëdha ushtarake Izraelit, pothuajse 4 miliard dollar çdo vit, përveç shumë përfitimeve të tjera që lidhen me marrëdhëniet speciale. Dhe asgjë nga këto nuk ka ndryshuar, edhe me këtë qeveri radikale izraelite në fuqi. Shtetet e Bashkuara vazhdimisht shmangin kritika zyrtare në organet ndërkombëtare si Kombet e Bashkuara. United Nations. Ushtria izraelite tha se vrau tre anëtar të një celule terroriste të mërkurën në një sulm me dron në Bregun Perëndimor. Të paktën 13 palestinezë dhe 4 izraelitë janë vrarë këtë javë me të dyja palët që po përdorin armë të reja dhe më të fuqishme.